Politikisht, ku e Kosova sot në nivel nacional? Është kthyer mbrapa. Në rrugë të drejtë. Është kthyer mbrapa për 20 vite. Sipas mendimit tonë. Është kthyer mbrapa 20 vite. Po, në aspektin politik është kthyer mbrapa. Kush e ktheu? Kadres? E ktheu qeveria aktuale. Shtetësisht. Pse? I kanë qëllimet, i kanë programin e vet. Ja, zotë, 1% e votuan këto. Kam dashur të provoj. Kam dashur të provoj. Në të shorin dhe vetë. Kjo provë në shenë demokratik? Shqësorit vanë, unë për më folë realë nuk jam bretu pa, shqësua, dishka për parimit që ka pasë, që shkua pritë ja konë shumë ma, kuptomi, për i gjithë shqëtarë. Qa ke rritë nga kuptit? Unë i kom pritë këtë këndryshë. Për shamë? Për shamë zhvillim ekonomik. Ku janë 150 qërë? Ku janë? Unë i kom botë të jetë. Ku janë 150? Kua së rrimi shtënësor, kua së rrimi penzionar, kua invalidor. Të i mbajnë që të tartë me në krejtë dhe sen. Unë ati sot shakon folje këmë bo. Po në shumë e zërë thamë po ka njerë, po ishë këtë thamë po. Qa ke thonë e ke bo? Jo i këmë të kalu. Më në më dalë me pyto intervistat, unë nuk pesë që asë njerë krejtë me folë mirë, se nuk jam i përkryu një dhone, edhe gjatë rrugës njerë, të përënë më në bëdha gabime. Po për mu gabime ma i ma është më së punu kërë. Ajo është gabim. Për ndryshë, më ndoshme për nuk mesë për pare, kuptohet që gjatë rrugës ka më shumë pasë të gabim. Ka kjo që përthu, gati se s'ki minim fare për këtë qeveri, për një fakt që se ke parë që ka bërë në gjo? Ndoshta edhe nuk i përcjellë politikat nacionale. Nuk kem ko, së në jam vazhdimisht të... Zbrengos veri ju që andodhe, zbrengos marresha finale si kryetarë. Mirë, unë e thashe, u këtë mrapa 20 vite, që ka më thonë. Për mu më këtë vitin 2000, në atë nënë. Ashtë të vërtet këtë. Si një politikan me përvoj jo pak të vogël që kam përbal tani, që një zoti marë i maj, në realitetin e tashën politik, Kosova do të mbetet kështu në këta kufi, apo nuk do të mbetet? E pa mësot, një lajmë, po kemë vazhdimisht lajmet e tila, kur Shtetet e Bashkuara po u humbët më një mënyrë ose tjetër durimi me establishmentin aktual politik, me qeverinë aktuale. Nuk di, cili është jo dhe një shumë lider kanë shku për shkak dherit, nuk di cili lider i Kosovës e mund me pranu ndryshimin e kufive Kosovës. Nuk di a ka, edhe kush dhe dela i pari, onë shumë problematike. Kufit nuk kanë më ndryshu, asë banë më ndryshu. E në këtë vend duhet me jetu, gjitha ta që dojnë me jetu, pa dalem. Kosova është e gjitha të një që jetojnë Kosova, po foli pa dalem. Edhe kështu që unë nuk besoj që ka lider që mund me vendos një firmë për ndryshimin e kufive në Kosovë. Pra autonomi të veçantë për veriun? Pra Tisari plus? Shqo, ato që ka kena nënshkrua, duhet ta kuptojmë, nuk po mirë me bo politikë. E ka kalu në parlamentin e Kosovës. Por nuk është Tisari plus. Në kontrolin kushtetus nëse të rënje në u gjetë që nuk është në asociacionin në përpullim. Që qarë, gjithë sen që nuk është të parapare në kushtetut, dhe që dherja është kushtetutës nuk unë zvatru. Ju e dini që asociacioni komuna, në atë kohë ka shku në gjithë në kushtetus, dhe nuk ka kalu për asyë se nuk ka kompetence. Që gata nuk të asës zdu të bëtë asociacioni. Që qarë, atë me një kohë ka pason, asociacioni ka më bo, si shoqatë. Shë asociacioni komuna tona, po jo me kompetence i shtyri. Kjo është mendim jam. A pret një kryetar nga përvoja juaj dhe politike që keni që një dit me nxesi me që ta ndërgëndar alatët që në kanë ndimuar në këtë bashkëfruktim sfidash shtendërtimi, një dit të në thonë, qka mjaft, dhe kjo është zgjidhja ultimative. Jo, Ridhvan. Zgjidhje ultimative. A pritin të ballafaqohemi edhe me jo, një momentum. Jo, të bën një arsye. Kur Kosova politikisht të ballafaqohet të përballet me vendimarrje ultimative të miqve ndërkombëtar. Jo, për arsye se faktori ndërkombëtar ka investuar mjaft shumë në Kosovë, nuk sot. Veçse bani kjo është dekada e tretë, po shkojmë për dekadën e katërt. Faktori ndërkombëtar ka pas për vitin 90 në Kosovë. Kanë vazhduar, kanë punuar. Plani për Kosovën nuk o bën luftë, po bën shumë para luftës. Dhe kështu që projekti ka me vazhdu, po kuptuat bendimin e faktorit në këmë parës qysh. Edhe na nuk jenë përcaktuar nga lindja, jenë nga përëndimi, do të kuptojmë njëra për gjithmonë. Kjo është të kryjë nëse për këtë Kosovës. Edhe në qovë se liderët tonë se kanë kuptuar dhe tash, edhe liderët të rritë që kanë marë, do të në pasë kujdesë. Për asy se ne jemi të orientuar nga përëndimi, jo nga lindja.
Ju nuk shihni zgjidhje ultimative që të pakëndshme politikisht e Kosovës mund vit nesër pas nesër. Mui mendoj se nëse Kosova nuk e di çfarë për kërkon nga dialogu. Është se Kosova din çka kërkon nga dialogu. Ne po në dialog asnjëherë nuk ka mundësi me vendosur vetëm një lider që është çelësi. Gjithë liderët duhen bashkë me vendos për Kosovë. Në të harën, një lider, kushdo kofte, pa dallim partije politike, çka më vendos vetë, më firmos marrëveshjen përfundimtare me Serbinë. I besoni Kurtit në këtë drejtim? Shqo, unë... Do t'i besoni Blanko? Jo, Kurtit Blanko, po asë Ramush Radine, asë ashtë në plasht, asë i samastava, asë jo Blanko asë një herë. Për asyje se ka mësi të anë me pasë me pasë vërja shumë mëre. Jo dhe një kongresin e Berlinit, që ka ndohë, po dashtë të punë 100 vite, më këtë më rapa, kështu që sot në shekullin e, do më konë në këtë shekull 3 që jemi, nuk e besoj diku që ka mësi me bëhatë punë.